Është e hënë dhe është momenti të kthehemi në shtëpi. Sa va kaluam, na zuri shiu, me koç akoma duke rënë shi, është akoma e nxirr. Fshiset funksionon në rregull, i lumshin duar dyshit, po na u mush makina me hapun brenda, nuk e di për çfarë arsye. Edhe nga që u lagëm pak nga robot, edhe ngellën duke fshirë xhama nga brenda. Dhe tani është çdo gjë perfekte. Maksimum në ecje 90, 95, 90 pa e ngarkuar shumë makinën. Ankesa nuk kemi, përveç ujë mrena nuk kemi, municion mirë, municioni derës pavarësisht se nuk funksionon shumë mirë, nuk e le ujin futet brenda. Tavani të merrësisht i zhurmshëm gjatë kohës që binte shi ose ku po plasë të tjera. Kjo makinë është formuar në formë tulle. Shkencëtarët atëherë nuk e kishin idenë e aerodinamikës, mendoj unë. Edhe gjithë ajri përplaset në turi, duke krijuar shtytje, zhurmë e tjera e tjera. Deri tani jemi mirë. Të shpresojmë vazhdimin. Nga Pogradeci duket e koha e hapur, me diell, trafik nuk ka shumë, është e hënë. Të shohim. Qafana është në zirë dhe po na pret. Frena dhe pa nga pak ja mora dorën. Mbase janë okej, mbase jam mësuar me frenat e makinës tjetër që kam, që mjafton ta prek edhe frenon. Mbase në kohën e kësaj makine ishin normale kjo lloj shtypje që ka. Kur ta marrit papi në Tiranë ta provoj, ai të më thot janë okej apo jo këto frena, se mbase janë normale. Të shohim maloren dhe sprikin tani. Ati është qaftana, po na pret. I ngjoj gjëmimet deri këtu, duket që po bie shi. Gomat i kam të reja, kështu që nuk është se kam një frikë të madhe, thjesht kam hallën e frenave. Ndaluam pak këtu bus sezmave, të bëj një kontroll makinës. Të shoh çdo gjë është okej.
Deri tani çdo gjë është okay. Shpresoj të kemi vaj akoma. Temperatura është shumë e ulët në makinë përpara dhe nuk më pëlqen fare kjo gjë. Do kontaktoj dikë sot. Vaj është i ri. Fatikisht ndikon edhe vaj që sapo u ndrua para 2 ditësh. Edhe shpresoj që mos ketë asnjë problemi. E ngjitur ka të tretin qaftanën. Temperatura është prapë e ulët. Gati 70 gradë. E tani jemi okay. Do të mësoj me idenë që nuk kam më shpesh se kaq malor. Bilet s'ka që është tepër. Do shqyqy që hapi kohat pak në këtu. Kthesat janë jashtëzakonisht shumë të buta me këtë makinë. Nuk e di çfarë sistemi ka përdorur Volkswagen poshtë të shtangët. Po e marr kthesën si të dua, nuk e ndjej fare forcën gravitacionale ku bëj kthesën. Sa po arritëm familja. Sa po arritëm nga kosha. Akoma se kemi fikur. Ishte një aventur jashtëzakonisht shumë e bukur. Ishte ajo që dëshiroja, se era e parë. Gjithçka perfekte. Ishte në 3 ditë udhëtim. Na çoi na solli pas në problemi. Ishte një super kënaqësi. Kisha 4 vjet që doja ta bëja dhe më në fund u realizua. Falenderoj të gjithë ato që më mbështetën, që ja arrita ky qëllimi, të gjithë personelin e Retros, drejtorin, kush më ka ndihmuar që ta arrim në fund ta kem makinën në gjendje funksionale. I falenderoj jashtë masë të gjithë. Pa stafin e Retros nuk do ishte e mundur. Ky udhtim i pari, mas kaq kohë është përpiqem ta vë në vi makinën time. Edhe një herë faleminderit të gjithëve për gjithçka. And I know it's gonna be